financimi dhe fillon brenda prillit zbatimi i rikualifikimi të gjithë qendrës së Lvovës, e cila le të themi që paktën për 10 vjet kishte marrë asnjë financim nga shteti shqiptar. Ne simbolikisht kemi vorrapin e Lvovës, aty po bëhet fjalë për gjithë qendrën e Lvovës me gjithë pjesën e infrastrukturës që fillon në prill. Ndërkohë kemi gati një projekt tjetër që është projekti i ne kemi quajtur me kryeministrin itinerari i shtëpive të shkrimtarëve, nisur mbas punës që bëm me shtinta dare, kemi identifikuar rreth 20 banesa në më karakteristiket bëm pjesa të dhe shtëpia e Musin Eko Kalarit, për cilën projekti është tashmë gati dhe ne jemi në bashkëpunim me familjen për të bërë jetëzimin e shtëpisë Musin Eko Kalarit dhe kemi nxjerrë dhe fondi për kampus për këtë gjë. Për 20 shtëpi të vjetra gjirokastrite, të cilat meritojnë të jenë itinerari veçantë kulturor, hotelier, restorantesh për gjirokastrit. Ndërkohë, dua të themi gjë, një ndër vështirësitë më dha që ka qyteti gjirokastrit janë fakti që janë prona private. Që do thotë që në qoftë se ne nuk kemi bashkëpunimin e pronarëve, u ju besoj që jeni dakord me mua, nuk mund të ketë nga buxheti i shtetit miliona në restaurim banesash private, të cilat nuk mirëbahen. Sepse ajo që nga ka ndodhur është gati 1 milion që përmënda pak më parë. Hidhet, por në qoftë se banori, pronari nuk e mirëmban dhe nuk e begaton atë banes, ajo prap do të zhbëhet dhe prap do të gjendet në mas 10 vjetësh që do detyrohemi të hedhim para tjera. Duke nuk pas është menaxhim i drejt i takti para së taksa paguse dhe ne jemi duke, nërkohë nuk ka një ligj regulator që ta leksoj të. Shtojmë tu që ka dhe banesa cila në kemë një rasë ka 80 banorë, të shpërndarë në 5 kontinentet e vëndit. Komunikimi me ta është një mision gati i pamundur. Dhe ne jemi duke punuar paralelisht për projekt ligjin e ri të trashëgimisë kulturore, i cili fut formula 3-a, qoftë në ndihmat fiskale, qoftë në ndihmat e granteve, për pronarët që ata të jenë të motivuar dhe të incentivuar që të mirëmbajnë, sepse nuk është kollaj të mirëmbash një shtëpi të vjetër gjirokastrite që ka një kosto shumë të madhe, të sa një apartament në katin e dytë. Pra e të gjitha këto vështirësi që bëjnë pjesë në këtë program dhe në filozofinë tonë, dhe po nuk umorë të gjitha parasysh, është shumë kollaj të dalin të të bërtasim po bje gjirokastra rash pja lolomande, po sigurisht do bjnë të një kraj shpis lolomande, dhe nuk pra se e ka faj një ministri që ka 2 vjetë. Urdo? Je, nuk arron e kështë pjatë, më shkështë dhe jam gjirokastra. Ajo që jam duke të dhe më shkjo, unë bëjë mëndë sa më kësha vetëm 2 muaj ministrë. Dhe ra shtëpia një krak i rëndësish mi shpisa adore. 260 vjetë shtëpi. Sigurisht që të gjithë usullën me ministrën e radhës, që kishte vetëm 2 muaj. Po më thoni ju, bje shtëpia për 2 muaj, në qoftë se 200 vjetë nuk e ke mbajtur, në qoftë të se jo 200 vjetë, po 50 vjetë nuk është mbajtë. Pra, kjo fenomen që aty janë shtetë rënuar, nuk rënuar sot, është ajo që thash pak më parë, rënje e rëndësishme është dy gjëra. E para që e konstatojmë, e dyta që futemi me një program zhvillimi dhe kemi një vizion, e treta punoj për projekte. Që ti bëjmë të gjitha projekte në një të në kohë, do të thotë që gjithë fondet për spitale, për shkolla, për rrugë, ku e di unë, për hidrocentrale të hidhen gjitha këtu. Po nuk besoj se ka një shtet që ta bëjë këtë. Edhe vende si Franca apo Italia ku trashëgimia kulturore është një abdime të kryesore të ekonomisë të tyre përsa i përket turizmit, kanë ndërtuar formula të partneriteteve, qoftë me pushtetje lokal, qoftë me sektorin privat, për t'ja dalë sepse dihet që ka një kosto shumë. Kjo është përsa i përket gjirokastrës, ne kemi edhe disa projekte tjera siç është itinerari, i kemi quajtur rrugët e besimit, dhe rrugët e besimit janë një tjetër itinerar turistik, sepse vetëm me këto lloj programe të integruara mund të kërkojmë fonde dhe donatorët më fajapi, që është itinerari i kishave, ka kisha të jashtëzakonshme në qarkun e gjirokastrës, jo vetëm Lvova, kemi kishën e Peshkëpisë. Kisha e Peshkëpisë është një kishat më të vjetra në qark, është në një gjendje e cila vërtet të zëfrita, sepse ka në dijen time të pak të 25 viti që nuk është vendor, është e vandalizuar në vitet 97, për fatë të mirë ne nuk kemi më raste keqëbërje apo raste vandalizimi në qarkën e gjirokastrës, po të në përgjithësi në Shqipëri, ose kur i kemi pasi kemi kapur me njerë, nuk në ka një kur drejtim të gatitur për fatë të mirë, por të gjitha të kërkojmë një budget shumë të madhë. Dhe për fatë të mirë, me këtu dhe programi dhe me këtu dhe filozofie, ne kemi arritur, përveç se financimeve që vika budgeti shtetit, si që është rruga hyrëse në gjirokastër, rikualifikimeve të zonat dyshme, rikualifikimit e pedenës, i të cyrës e mëra, po tasë për qarkur,
i libohovës tashmë, kemi arritur të të leqin për shkak të emër të markës dhe të besimin që kanë gjatë këtë program, donator fuqishëm. Unë do të pronon 2, 3, të falni, 1 është projekti i restaurimit të qafës së pazarit, mbështetur nga Fondacioni Shqiptar-Amerikan për Zhvillim. Ka qenë një ditë punë e mundimshme të rreqja e atij financimi derisa i bindëm, që projekti ynë ishte një projekt që ja vlente dhe ishte i besueshëm. Dhe ata po financojnë në bashkëpunim me ne qafën e pazarit me gjithë 4-5 rrugët e që dalin nga qafa pazarit rrotull dhe të gjitha ndoqet. Çka me kënaqësi konstatojmë që kemi një rigjallërim dhe interes të pronarëve dhe të banorëve, sepse po ri vlerësohet prona atyre. Praktikisht kërkesave për shitje ata nuk i përgjigjen më, sepse po rritet me shpejtësi çmimi i mobiliarit në atë territor dhe në fakt ky është qëllimi, rivlerësimi i pronës për të ngjallur biznesin. E dyta, kemi firmosur me Bankën Botërore në dhjetor të 2016-s një grant, një marrëveshje financiare për 71 milion dollarësh, ku Gjirokastra Z një pjesë shumë të rëndësishme bashkë me Përmetin, Sarandën dhe Veratin. Është e para herë që Banka Botërore financon në Shqipëri program të trashëgimisë kulturore. Dhe jo vetëm në Shqipëri. Janë vetëm 4 vende në botë Banka Botërore futet në financime të trashëgimisë kulturore, sepse përgjithsisht futet në financime rrugësh, energji, spitale e tjera. Dhe kjo sepse arritëm ta bëjmë të besueshëm programin tonë për trashëgiminë kulturore, jo vetëm si çështje identiteti, krenarie kombëtare dhe kulturore, por si një burim ekonomik dhe burim zhvillimi shumë të rëndësishëm për vendin. Dhe sepse donatorët e tij si Banka Botërore nuk futen në programe në cilat nuk ja shohin dritën në fund të tunelit. Dhe në prill fillon dezbatimi. Dhe donatorët e tij kanë kërkesat e tyre. Donatorët për shkak si Banka Botërore përgjithsisht nuk futen në prona private, futen në infrastrukturë, futen në drejtësi, atje ku ka përgjegjësi të drejtë për drejtë shtetit, sepse për shpeshherë marrëdhëniet në prona private krijojnë probleme dhe të kanë kërkesat e donatorëve. Pra detyra jonë është që ne përgatisim paket projektesh që nga infrastruktura deri tek restaurime, që nga muzeet deri tek teatrat, plasë për kulturën, për të përgjigjur pastaj gjithë mundësive që na vijnë nga donatorët, si dhe mundësive që ne kemi nga buxheti shtetit. Ndërsa Gjirokastra e bardhë është një projekt i mbështetur nga Banka Evropiane për zhvillim gjithashtu. Sanktion në qofse ne mbledhim të gjithë këto paketa financiare, ne kam dhe me shifrat dhe shumë kënaqësi u lejuve në dispozicion, bëhet fjalë për një shumë e cila e kalon 3-4 fish atë investim që japim nga drejtë për drejtën e infrastrukturës, por financim që vjen faj punës projektuse të institucionit të trashëgimis të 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 Përsa i përket, shpejt, vizioni tonë për qarkën e Gjirokastrës. Kemi edhe një projekt ndriçimi që është shumë interesant, është këtu, është projekt ndriçimi lidhë për të bërë Gjirokastrën po aq interesante sa është ditën e natën. Dhe ky është një projekt që prapë do t'jetë i financuar nga Banka Botërore. Tani, unë dua t'ju lot me shifra, por dua që të themi nëse ju më lejoni, ose nëse keni pyetje, po mund të përgjigjem në çdo rast pyetjeve tuaja më vonë. Temës kërësore për cilën e jemi këtu, e cila nuk do të ishte e qartë në qovë se nuk do të kështë vendosur në të kontekst që me vendosë të tani, që përprojmë njës me përpare se sa tjallë fjallën prezentimi teknik, unë dua të ndaj me ju, ose tja përgjigje një prej pitave që ju thoni në relacionin tuaj, dhe unë të kam nuk e kuptoj se ne keni marrë të dhemat se nuk përpusën farën dhe dhemat zyrtare, dhe kësha dashur shumë që përpara se ju të bëni këtë relacion, profesor, të më kishit kërkuar gjithë dokumentacionin për katës, sepse janë shumë e bindur që edhe relacioni juaj do të përputhet me realitetin, ka gjëra që janë të paqëna dhe të mjaftëna në këto që ju thoni, përse e përket për shkak të shkeljeve procedurale, të faktit të komunikimit të raporteve bashkimas në prefekti. Tani, në fakt historia për kërkesën e një bajpasi të qendrës historike, për para se sa unë vetë të isha e përfshirë, apo Ministria Kulturës ishte e përfshirë. Dhe në vitin 2014, kur prefekti aktual, atëherë kryetari bashkisë, e kishte në planet e zhvillimit qytetit, kërkesën për të bërë një bypass dhe për ta kthyer, ose jo për të bërë bypass, më falni, kërkesën për ta bërë pedonale, për ta bërë kursore që ndër nisën.
sepse ju e dini më mirë se sa unë që rokasam, nuk është qave pazar dhe qëndra historike, nuk është kur është bërë, nuk është bërë për makina, aq më pak për autobus dhe për kamion. Është bërë për njerëz edhe për kafshë, për karrocë. Dhe ashtu sikur se ju keni jetuar në Gjirokastër, edhe unë kam gjithë jetën time që i kaloj Beharin në Gjirokastër, është e pamundur të ecësh sot normal nga sheshi Qershizi deri te qafa Pazarit, pa hyrë pas vit 100 herë nëpër trotuaret e ngushta të atyre kafeneve të vogla. Sepse kaloj makina, pa por që për makinat është një sfidë vërtet, në qoftë se Gjirokastër nuk e Gjirokastër, nuk e bën makinën. Kështu që unë kuptoj që kjo është një nevojë e vetë qytetit për ta bërë këmësore. Por, është dhe një filozofi në fakt që shkon për te i qëndrës së Gjirokastër. Gjitha qëndrat e vogla historike me të lloj karakteristike, përgjithsisht janë këmësore dhe, jo vetëm kaq, por është dhe një kërkesë e UNESCO-s që qëndrat historike si të UNESCO-s të jenë këmësore. Për të kryer atyre dimensionin njerëzor, për të bërë të jetueshme, për të bërë funksionale bizneset të cilat i mbajnë gjallë qëndrat. Dhe kjo është arsyeja pse bizneset janë larguar nga qendra dhe janë gjithë sot atje poshtë. Sepse edhe zyrat administrative, kjo është një nga gabimet më të mëdha. Në qëllim jonë është të kthejmë gjithë zyrat e shërbimit në qendër, që njerëzit të detyrohen që të shkojnë te administrata duke shkuar në qendër, se duhet t'japësh arsye njerëzve. Unë kërkoj ndjesë që po i bie gjatë, por do ta bëj këtë, sepse nëse jemi këtu për Gjirokastër, më mirë t'i themi të tëra, se do të ajo kënga kur thua Gjirokastër ai këto të tëra. Kështu që nisë nga nga kërkesa e parë që ka ardhur nga bashkia, madje ata erdhën vetëm me një edhe unë e di që këtu profesor Emil do të ndi kokën se e kemi këtu ndërkohën një sot. Po po, e di ka na erdhë jo vetëm kërkesë, por edhe termat e referencës për një projekt tjetër i cili në fakt binte mes për mes qendrës historike në mënyrë të vrazhë, por ky ishte termat e referencës që përgatiti bashkia atyre, më duket se mos gaboj bën edhe një konkurs të në atë kohë për këtë gjë, por ishte një propozim i cili ne kishim detyrimin ta shërtonim. Unë kujtoj që në shërtontarë të restoranit nuk e pranuam sepse ishte një një bajpas që binte nga sheshi Qershizit mes për mes Gjirokastrit dhe kalon për në anën tjetër. Megjithatë, në detyrimet që ne kemi që çdo ndërhyrje në Gjirokastër ta konsultojt me UNESCO, dhe në fakt, jo vetëm që e kemi konsultuar është dëgjë me UNESCO, jo vetëm që poneri bëm regulore në zbatim të rekomandive të tyre, kemi bërë raportim, kemi ngritur sistemin e mirëmbajtjes dhe ishte kjo arsye që në dy korrik të vitit 2015, në mbledhjen e Komitetit Botëror të Trashëgimisë, Shqipëria doli, mori vendimi, do më thënë Shqipërisë u dha vendimi, që Gjirokastra hiqet nga zona e rrezikut dhe ku qeveria shqiptare përgëzohet për gjithë reformat në sistemet trashëgimisë dhe nxitet në aprovimin e ligjit të ri në vendin e rendit Gjirokastrës që tashmë është bërë në vitin 2015 dhe pikërisht në përditësinë në atë inventar që unë fola pak më parë. Dhe është një nga rekomandimet e UNESCO-s që qendrat historike të kthehen dhe të bëhen pedonale, këmbësore. Megjithatë, ne në temat e referencës dhe projekt ideja që na erdhi nga bashkia, ja kaluam për shqyrtim. Ne nuk ishim dakord dhe kemi shprehur që s'kishim dakord si Ministri i Kulturës dhe si Këshilli Kombëtar i Restaurimit. Profesori i kujtohet profesori i Minit për gjë. E çuam në UNESCO dhe UNESCO nuk e aprovoi, jep përgjigje negative në shkurt të 2015-s për atë projekt. Pra, në fillim, ne vazhduam komunikimin shumë të ngushtë në UNESCO, për mes ambasadores tonë në atë kohë Lisiana Kazaret, dhe në të gjitha komunikimet që kishim në UNESCO, jemi nxitur për ta përzhvilluar projekte në qafën e pazarit, në qafën historike, për të dhënë karakter këmësor. Por kjo nuk është kaq e thjeshtë, sepse sigurisht, që të japësh karakter këmësor qendrës historike, nuk mund të mendosh vetëm në favor të turizmit, por duhet të mendosh edhe në favor të banorëve, duhet lehtësuar jeta dhe përditshmëria e tyre. Dhe zgjidhja që bëhet në këto raste, sipas modeleve të qendrave historike, është ose me rrugë kalimi të nëndeshme, ose me bypass-e rrotë të qendrës historike. Pra, zgjidhjet janë më të shumta. Por për shkak të vështirësisë që paraqet Gjirokastra, qoftë arkitektonike, qoftë territori e tjera si to, do të thonë më mirë inxhinierët dhe unë, nuk ishte kaq shkollar. Dhe në këtë kontekst,
Bas, unë kam të dosjen e plot me të gjithë komunikimet që ne kemi bërë me UNESCO-n, me bashkinë e Gjirokastrës, se si do të zgjidhim këtë gjë. Ndërkohë morëm aprovimin nga Fundacioni Shqiptar Amerikan për zhvillim për të filluar restaurimin dhe ata kërkuan të njëjtin gjë, nëse ne hyjmë në një projekt investim të tillë, normal që duhet ndjekur ky udhëzim i UNESCO-s për ta thyer këtë pedonale, siç kuptim ka pasaj, dhe të gjendet në zgjidhje tjetër. Atyre, në bashkëpunim me zyrën e UNESCO-s, ne vendosëm që për të vjerë idet më të mira të mundshme, se si mund të gjendet një zgjidhje për të ruajtur karakterin e qendrës historike, për ta ruajtur atë këmbësore brenda mundësive, to për një zgjidhje tjetër për lehtësimin e jetës së gjirokastrisë që banojnë aty jo vetëm në weekend, por 12 muaj të vitit. Dhe sigurisht për të bërë një gjë të tillë dhe miratuar me radhë të parë përgatitur me radhë të parë termat e referencës. Për këtë projekt ose për këtë ide, si do ta realizojmë? Çfarë duhet të ruhet dhe çfarë është e domosdoshme dhe kushti pa diskutueshëm? Termat e referencës janë diskutuar në mbledhjen e këshillit kombëtar të restaurimeve. Ka marrë aprovimin, sonë miniatura ka qenë ndar, dhe ne i quam edhe në UNESCO. Termat e referencës u diskutuan shumë gjatë në UNESCO dhe vetëm pas miratimit të termave të referencës për të lloj konkursi, pra se vendosëm të bëjmë një konkurs ndërkombëtar, ne filluam dhe i kërkuam në Ministria e Zhvillimit Urban, Bashkia e Gjirokastrës dhe Agjencia Kombëtare e Planifikimit të Territorit, morëm vendimin për të zhvilluar një konkurs ndërkombëtar për të parë ide më të mirë se zgjidhet kjo gjë. Dhe ky konkurs është zhvilluar në dhjetor me një uri ndërkombëtare, uri në të cilë e cila drejtohej nga drejtoresha e qendrave historike të UNESCO-s, ajo ishte presidenti i uris, nga inxhinier specialist të ndërtimit rrugëve, nga shefi i departamentit trashëgimisë kulturore të Universitetit në Tiranës, nga dy arkitekt specialistë urbanist të specializuar në qytete si Perugia e tjerë që janë ata shumë të ngjashme por nga karakteristika, nga një tjetër arkitekte italiane e specializuar për projekte muzealizimi, nga drejtoresha e Institutit Monumenteve, pra ishte një uri shumë e plot. Dhe konkursi është zhvilluar në 19 dhjetor të vitit 2015 në Gjirokastër, në bashkëpunim dhe në prezencë të prefektit të sotëm dhe të kryetares të bashkisë, zoti Bime dhe zonja Rami, i hapur për publikun, i hapur për televizionet dhe për gjithë gjirokastritët, ku u morën pjesë tre projekte, një projekt që kemë e sakt, dhe të mos i bijem qaf, asnjëri prej pjesëmarrëse, ishin tre grupe që morën pjesë, Metropolis, bashkëpunimi Universitetit Polis SHPK, bashkë me Culture Heritage Without Border. Kreshniku duhet të di diçka më mirë sepse ka qenë atëherë antari grupit, i njëri prej këtyre grupeve konkurues dhe bashkëautor. Jo, kam qenë pjesë e administratës. Ju keni qenë pjesë e administratës, por unë për kohë aty ishit edhe antari juri, ju më that kam një konflikt interesi sepse unë kam punuar. Zoti Merxhani ta marrë fjalën. Dhe nuk ka zë të keqë përkundrazisht pasurinë në CV-n tuaj. Kur unë i kërkova zotit Merxhani që ti ishte antar juris, duke qenë se ishte arkitekt dhe madje ka qenë edhe si punonjë si i drejtorisë rajonale, arkitekt aty në drejtorinë tonë rajonale, ka qenë dhe pjesëmarrës në përgatitjen e gjithë dosjeve dhe një pjesë të projekteve që ne kemi parë sepse ishte edhe kryer funksionale si arkitekt në terren si të dhënat. Dhe kur unë i kërkova zotit Merxhani që ti ishte antar juris, ta kam një konflikt interesi sepse unë jam bashkëautor në njërin prej projekteve që konkurrojnë, kishte pikërisht projekti Metropolis. Edhe një sqaroj zonja Binicë. Ja, do ta sqaroj sa do ta mbaroj unë. Grupi i tretë ka qenë Sun Engineering and Construction dhe grupi i tretë ishte Atelier 4, më falni, Sun Engineering and Construction, që ishte bashkëpunim me një studio italiane, ndërsa tjetri ishte Atelier Albania, duhet i përmend Atelier 4, bashkëpunimi Aurel Gjumbi, Murizio Qeri, Ylli Gjoni, Shpresa Prifti, që ishin inxhinierë bashkëpunuar për të miruar aspektet e tjera rrugore kështu me radhë. Pra ishin këto tre projekte, të cilat u paraqitën në konkurs. Nuk e fsheh që ishte një vendimarrje shumë e vështirë, sepse kujtoj që juria ka punuar për orë të tëra, po atë ditë dhe po aty në të njëjtin vend dhe
Në fund, juria shpalli fitues për projekt i denë në fund të ditës më darë për aqitur nga studio Atelika. Në kujtoj, ka qëpë një konkurs në komtari i hapur për projekt i denë më të mirë për të realizuar një bypass ose një zgjidhje, s'po që dhe mos dëshmërish bypass, një zgjidhje e cila ta përpësonte qëndrën historike si një qëndër pedonale. Dhe mbas kësaj, Agencia Kontrari Planifikimit që organizoi dhe Ateli Albania që organizohan konkursin bashkë me Ministrinë e Zhvillimit Urban, vazhduan me gjitha procedurat të tjera, por për të lidhur kontratën. Por para se të bëjë kjo, i gjithë ky material i projektit DES i është dërguar UNESCO-s për konsultim të detajuar. Dhe për disa muaj, un kam një korrespondencë të tërë midis UNESCO-s dhe nesh, dhe gjithë këtyre autoriteteve shtetërore që unë përmenda, për të kërkuar detajime dhe plotësime dhe informacion për projektin, që do të zhvillohet. Duke bërë disa vetë komisioni, duke qënë si shëndit specialisti, bërë disa sugjerime projekti DES, kemi pasur konsultime publike, ja të kemi disa foto ku kryetaria e bashkisë bashkë me mua dhe me një publik, ako është dekreshniku, se kësha bërë atë foto dhe profesora më notoraci, ka pasur diskutime, sugjerime, pra ka pasur dhe gjesë publike në Gjirokastër, po përveç kësaj, bashkia në fakt, të cilës unë jam shumë mirë njohëse, ka qenë shumë bashkëpunuese, sepse ka qenë pikërisht bashkia e Gjirokastër dhe gjithë personeli teknik i bashkisë që ofroi të dhëna teknike, harta, cement, studio, e mund ta thotë më mirë, ka punuar në terren, nuk e bëri nga Tirana, për të mbledhur të gjitha informacionet për të cilat kishte nevojë studioja për të mbritur në një zgjidhje teknike të pranueshme. Dhe megjithatë, unë dua të them dhe jam gati t'ia bëj në dispozicion gjithë komunikimin dhe gjithë detajet që janë bënë në dispozicion UNESCO-s për të cilat disa UNESCO ka bërë ose sugjerime ose pyetje dhe vetëm pasi morëm po them ok, udhëro. Do, kjo është pasaj një dëgjese dytë që unë jam përgjigjur brenda javës një kërkese për një dëgjese tjetër banorëve të lagjes Pazari Vjetër, të cilët kishin dhe kërkesa specifike personale lidhur me baçen e tyre, me murin e tyre, me shtëpinë, që është mos e njerëzore ose normale. Në krahun tim se që shikoni është prefekti. Dhe drejtoria, udhëro? Prefekti është qiru që ka shkatruar gjithë pasë, stanë. Unë nuk hyrë në këtë, kom jemi letrim të këtë tema për cilën... Në shmë një mëse përmëndi marë prefekt, sepse a i ka më përmëndi të shqetër jetë. Në më përmëndi të shqetër jetë, unë jam e detyruar, për desa forumi i përmëndi, unë jam e detyruar të përmënda... Jam e detyruar të tem të vërtetën dhe të përmënd të tregoj gjithë historinë. Në shmë mirë se para se sa të mbrim në konkluzione. Pasaj di se ku shkapin në të vetën. Pra, ja ku jemi aty me banorët, kemi diskutuar për ordëra, mandje aty është edhe një inxhinier rrugësh me shumë përvoj, inxhinieri i studios mund të më ndimoj, në mos gabojmë ishte inxhinier Pilo. Pilo Vlami. Ta, i cili në fakt ishte absolutisht në ignorancën time teknike, mund të them që u impresionova nga ditë dhe pash që dialogu teknik midis ti dhe inxhinierve të studios ishte shumë komunikues, po këtë do t'i thonë më mirë inxhinierët. Pra, këto po them për ato që i kemi ndjekur vetë dhe i kemi bërë vetë. Dhe derisa kemi marrë të gjitha miratimet procedurale duke ndjekur hap pas hap, qoftë ligjin për trashëgiminë kulturore, qoftë gjithë detyrimet dhe rekomandimet e UNESCO-s, qoftë gjithë procedurat teknike të cilat janë ndjekur nga Agjencia Kombëtare e Planifikimit Territorial, që është dhe autoriteti kontraktor i rrugës, sepse, duhet kuptojmë, Ministria e Kulturës nuk ndërton rrugë. Ministria e Kulturës merret me restaurime. Por, ky ishte një projekt në shërbim dhe në përfitim të bashkisë Gjirokastër. Jo të Ministrisë Kulturës. Ministria e Kulturës më mbirëmbanë që në historike dhe duhet të miratoj ose të mos miratoj apo të ndjek dhe të mbikëqyrë çdo projekt tjetër me karakter infrastrukturor që zhvillohet qoftë në qendrën historike, qoftë në zonën e mbrojtur. Ne po kështu ndjekim edhe projektin e Ujësillësit, edhe fibrat optike, edhe ndriçimin dhe kanalet, çfarë do të ndërhyrje për sa e prek ose nuk e prek atë që është për ne trashëgimi kulturor. Por nuk ndërtojmë as kanalin e Ujësillësit, as ndërtojmë rrugën. Është një projekt në përfitim të bashkisë Gjirokastër. Dhe në gjithë në këtë volum pune, jemi në
fazën e projektit. Tani, duke shpresuar që nuk kam lënë në një gjë pa thënë, dhe këte kohën nga asistente e mija, Vitoresha, e Institutit Monumente të Vitoris Trashëgimis Materiale, besoj që pa ju lodhur e për mlodha gjithë procedurën, por unë jam gati t'ja u lë juve gjithë materialin me gjitha hapat që kemi bërë, për të parë, për të hedhur poshtë një akuzë që nuk e pranoj, shkelje procedurale. E hedh poshtë, më vjen keq, që formulohet një akuzë e tillë pa u bazuar në asnjë dokumentacion zyrtar. Minimalisht kemi fush profesionale, por nuk është faji juaj, është faji atij ose asaj që e ka vërtetuar për gjithë apo ka vënë të si të mirëqen. Prandaj do doja që ese edhe për parim, kur dikush akuzohet për diçka, njerëz që tjetë aty për t'ja thënë syt. Tani, unë e pyta ka profesor Farudinin, si inxhinier, tash, kush ka bërë prezantimin, ka ishte një djalë që nuk e kujtoj emrin. Kështu që nuk di ta them se kush ka bërë prezantimin. Ndërkohë, më lejoni tani që të kalosh në pjesën teknike, dhe ju si inxhinier, do jeni shumë në gjendje se sa unë për ta gjykuar, për të kritikuar, për ta planuar. Dua të them, Ministria e Kulturës nuk zbaton dhe nuk realizon projekt ndërtim rrugësh. Ta kemi qartë për gjithë abuzimin që bëhet duke i faturuar një gjë që nuk është e vërtetë. Është një projekt në përfitim të bashkisë dhe nuk bëhet asgjë e realizueshme në qoftë të se nuk ka një bashkëpërndim të gjithë autoriteteve. Qeveri, bashki, por pa tjetër dhe komunitet. Dhe unë në takimin tim fundit që është dietor, ai takimi që patë ku patë edhe prefektin, ju kam thënë banorve, do t'jemi bashkë për të diskutuar çdo detaj. Dhe në këtë pikë jemi ndarë. Pastaj, më lejoni të jeni fjalën inxhinierëve. Unë këtu kam ftuar ata që ka kanë autorë dhe që do duhet ishin të parët për t'ja u shpjeguar ju, mirë apo keq, punën e tyre. Është janë gjithë grupi teknik i studios Atelier 4, të cilët kanë pas tyre një ekip të tërë inxhinierësh që kanë bërë gjithë studimet edhe projektin. Falenderoj shumë për vëmendjen dhe ju kërkoj ndjesë se ndoshta jam bajta gjatë. Pra, qëllimi i projektit është që të përmirësoj transportin në qytetin e Tiranës. Në fakt, unë do lexoj, në qoftë se ka një gjë me cilën do të përpiqem, kundër plotësisht në relacionin që ka ardhur është, qëllimi kryesor i këtij projekti ishte të mbante, ishte dhe është, të mbante larg trafiku në automjeteve nga pazari që ndodhet në qytetin historik, në mënyrë që pazari si pjesë ansamblit të trashëgimisë popullore të ketë një zonë komisore. Në fakt ke shumë pjesë se gjithë ke shumë timi nisë me... Vedëm se të lutem për profesore Kini ka dhe qëta. Jo, unë besoj që ne nuk jemi të interesuar për zgjidhjen teknike të projektit. Unë sigurisht që e kanë bërë një projekt. Ne jemi të interesuar të bërë ose të më bërë kjo rrugë në qenën inspektorit. Pa tjetër, po për para se sa të temi të bëhet ose të mos bëhet, duhet të dim çfarë. Të dim çfarë është dhe pastaj themi kjo gjë të bëhet ose të mos bëhet, se nuk gjykojmë dot. Më vjen keq profesor, po unë kam ardhur një relacion të cilën e keni firmosur, a mund të rregulloj se ti thosh në shenjë respekti ndaj autoriteteve. Është firmosur një relacion teknik me jo pak detaje teknike nga profesor inxhinier Jakim Mero, profesor doktor Emin Riza, profesor Luan Omari, profesor doktor inxhinier Farudin Hoxha, profesor Bergul Golemi, profesor Xenofon Kisafi, doktor Mojkon Zeqo, profesor doktor Vasil Tole, profesor doktor Agronfito, i cili nuk ma konfirmon që asa ke firmosur dhe asa ke qënë, profesor Muntaz Rami, profesor inxhinier Maxim Muqi, doktor inxhinier Faruk Kaba, profesor doktor Elida Mira, e cila në vjen time nuk ishte atë ditë në diskutim, zoti Sazi Petrela, profesor e asociuar doktor Konstantinos Gjau Komus, studiues albanolog zëmës vektor Universiti New York, doktor Vesni Kaliaj, arkitekt urbanist, korektor Universiti Spolis, një ndër studiot që mori pjesë, Kliti, doktor arkitekt Kliti Kalamata, profesor doktorin Emil Anika që në vjen time nuk ishte, arkitekt Kreshnik Mergjani, ishtë punojnë si drejtoris rajonale dhe një kosi pjesë marrës një e për projekteve. Zotin Jazi Jabo, jurist konstitucionalist, doktor inxhinier Emin Musliu, inxhinier Gzim Struga,
Inxhinier Shpëtim Emiri, Inxhinier Bujar Qirko, Inxhinier Muro Dhima, Inxhinier Pravlo Shkarpa, Inxhinier Skënder Halkja, Profesor Asociuar Dr. Ilber Moçeku, Doktor Kandidat Andi Rëmbeci, Zoti Sokol Quma, to janë firma që pak nuk kanë ardhur. Kështu që janë shumë të rëndësishme gjithë këto emra për të mos qenë të plot në prezantimin tonë. Ndjes që ju markon me detaje. Faleminderit. Nisëm me shkas të pyetjes.